Me urgjens nuk e patën. E as të sëmur nuk ishin. Por, tre emigrant nga Siria e tre të tjerë nga Bangladeshi tentuan që duke u shihur në këtë autoambulancë të futen ilegalisht në Kosovë. E kjo po del të jetë hera e parë që automjeti ndihmës së shpejt të shfrytëzohet për këtë punë, të paktën në pikën kufitare në Vermicë. Në të kaluam këtë pas rasti kur jenë kapë shumë persona, qoftë të dyshim për kontrabandim e migrant, të cilët e aktivitetin e vete kanë zhvilluar për mes taksive, për mes furgonave, për mes automjeteve tjera civile, mirë po është rasti vetëm, ose rasti i parë që është hasë me një autoambulancë. Për kapjen e emigrantëve, kufitarët u treguan të vëmendshëm. Kanë vërejtur lëvizje të dyshimta në brezin kufitar dhe gjersa kanë qenë në vëzhgim të tyre në hyrje të autostradës, është vërejtur edhe një automjet tjetër se duke sikur autoambulancë. Sipas policisë, makina për bartjen e pacientëve ka targa vendore, por nuk është e institucioneve shtetërore. Sektorit privat është në emër të një shtetasi të Kosovës, pra person fizik. Me vozicin 45 vjeçar po merren organet e rendit, derisa emigrantët, siç merr vesh televizioni, janë dërguar në qendrën e azilit në Magure.